Një mëngjes të 12 shtatorit 1998, ora kaloi mesnatën kur demokratët e rinj në selinë qendrore të PD në Tiranë u zgjuan nga krisma e armës. Pak minuta më parë, lideri 33 vjeçar Azem Hajdari, themeluesi i lëvizjes studentore në 90 dhe figurë kryesore e pluralizmit, ishte larguar duke folur me mbështetësit e fundit në oborin e partisë. Azem Hajdari, nga tropoja e vogël, shpejt u shndërrua në simbolin e shpresës për një Shqipëri pa një partiakizëm. Vetë jeta e tij ishte ndofta më dramatike se shumë filma, burg dhe persekutime në regjimin komunist, e më pas pritshmëri e madhe për ndryshim. Natën kur u vra, ai sapo kishte marrë pjesë në një mbledhje strategjie për zgjedhjet e ardhshme dhe po përgatitej të bëhej zëri i një brezi të ri. Rrugës për të nisur në shtëpi, Hajdari ju përgjigj telefonatave të fundit. Në orën 00:15, ai u ndez në makinë bashkë me shoferin dhe një truproj. Më pak se një minutë më vonë, kuti e blinduar u ndal para selisë dhe burri që hapi zjarr ishte vetëm 2 metra larg. 4 plumba e goditën në pjesën e sipërme të gjoksit dhe në kokë. Trupi ra në sediljen e pasme, makina vazhdoi të ecë rreth 50 metra, derisa u ndal. Policia arriti brenda pak minutash, por skena ishte e tmerrshme, shenjat e plumbave në xhamin e përparm, gjurmë këmbësh në dheun e lagur nga shiu dhe një pjesë e çantës së viktimës që kishte rënë në trotuar. Një flet me shënime politike u gjet e fshehur në xhepin e brendshëm, por askush nuk mori përgjegjësi. Hetimet nisën me entuziazëm, por pas arrestimit të një të dyshuari kryesor, prova kruciale u zhdukën dhe dënimet u anuluan pas presioneve politike. Mira letra anonime, deklarata të kundërta dhe akuza për komplot të brendshëm sfiduan çdo drejtësi. Paradokset ishin të shumta, si mund të vritej një njeri me mbrojtje të lartë pa qëllimtar të identifikoheshin. Sot, ende nuk ka një përgjigje unike, dhe çdo teori, nga përgjegjësia individuale të ajo e grupeve të mbetura sekrete, mbetet e pakonfirmuar. Më shumë se 2 dekada më vonë, Azem Hajdari qëndron në kujtimet e shqiptarëve si një hero i përgjakur për liri dhe demokraci. Çdo vit, pranë varrit të tij, festa e studentëve rikujton se sa e brisht mund të jetë e ardhmja kur mizoria ndeshet me shpresën.